Mbrëma dhe mirë se vini në jeta në Kosovë. Në fund të janarit, gati gjitha komunat i kanë caktuar se kush ka me udhëheq drejtoritë komunale. Disa prej juve mund t'ju kujtohet se si në debatet zgjedhore jeta në komunë kandidatët premtuan një numër kogja të konsiderueshëm të drejtorive që do t'ju takojnë grave. Na ju patëm thonë, këqyrni që po thunin publik, se ftyro kjo, na kena me ju majt për fjale. Na premtimin e kemi majt, e kemi aktivizu krypometrin këtë matës të rrenave, me këshyr a i kanë majt premtimet që i kanë dhanë kandidatët për kryetar sa i përket drejtorive të dedikuara për gra. Deri më tani, gjatë dhjetorit e janarit, krypometri i ka gjetë 7 rrena e 1 të vërtet nga kryetarët e komunave. Po nisim nga kryeqendra. Shpend Ahmetin, debatin zgjedhor kishte thënë se synon 50% të drejtorive të udhëhiqen nga gratë. Ndërkaq deri më sot, kur janë emëruar 12 nga 13 drejtori, Ahmeti ka emëru vetëm një grua drejtoresh. Kjo i bjen edhe me pak gra drejtoresha se që kanë qenë në komunën e Prishtinës në mandatin e kaluar. Shkojmë tutje. Kryetari Deçanit, Bashkim Ramosaj i premtoi 2 gra në pozita të drejtoreshave. Më kujtohet mua atëherë mu pa duk pak, qysh veç 2, thësha. Hajt, mas ne thësha, nështë kjo është në fakt mençuri, se po i premton qaq sa e ka shikun me realizu. Edhe mendova se 2 nuk e ka vështirë me i emru. Në fakt, aja as këtë premtimin e malsun e majti, e emroj vetëm një grua si udhëheqëse të drejtorive komunale. Po në anën tjetër, Prishtina, me gjithë këto gratë kualifikume që jetojnë kryeqytet, e ka një drejtori. Deçani, me siguri, ka ma pak gratë kualifikume që jetojnë në Deçan, prap e ka një. Por Joniku është edhe ma i vogël se Prishtina e Deçani, edhe mrivi mi emru 2 gra drejtoresha. Nuk po thonë që nuk na ka rrejt as kryetari i Jonikut Agron Kuçi se ai na i pat premtu në debat 3 gra drejtoresha, po kur po e krahason me të tjerë, po del që o mundu ma shumë se këto 2 komuna tjera me plotsu kushtin që o me ligj, me ju afru që ti 50% të grave në krejt postet për cilin e obligon ligji. E Agim Bahtiri që ja rre vetës që o kogja burë, që si lunë fjallët, kryetari Mitrovicës, në debat tha që ka me i emru hiq ma pak se 6 gra drejtoresha kur të bëhet kryetar apet. Kur ja bom një inspektim dhjetore janar, ra që i ka emru vetëm 2. Krypometri edhe Bahtirit ja dha notën, rren e krypt. Të njëjtën notë, rren e krypt, e fitoi edhe Gjafer Gashi, kryetari i Obiliqit, i cili nuk e mbajti fjalën. Premtoi që 50% e drejtorive të komunës ka me ja dhënë grave, por në fund u lig, i emroi vetëm 2. Njëjtë edhe kryetari i Vushtrisë, Gjafer Tahiri, për me i tërheq votat, thojke do t'i emroj 5 gra drejtoresha, kur janë pushtet, i emroj vetëm 2. Abdoni Hala Kryp, Klina, gjithashtu nuk shpëtoi nga krypometri. Zenone Lezaj, kryetari i ri i kësaj komune, emroj vetëm 1 drejtoresh, ndërsa në debat kishte premtu 3 drejtoresha. Kryetari i ri të Ferizojt, Agim Aliun, krypometri e vlerësoi që ka rrejt, por jo që ka thonë ai rren shumë të krypt, por vetëm rren thjesht. Kjo nga se ai kishte premtu 3 drejtoresha e i ka emru vetëm 2. Kjo i bjen jo bash 5 krypore maksimumin, por 4. Po, nalemi qëto. Pak vëmendje. Nuk është që krypometri jon ka detektu vetëm rrena. Ka qenë edhe njëri nga kryetarët e komunave që e ka thonë të vërtetën për drejtoritë grave. Ramiz Ladrosi është u shënu për të 2. herë rekord sa i përket standardeve kosovare. Për të 2. herë është e thonë të vërtetën. I ka emru gjysën e drejtorive të drenasit gra qaq sa i kishte premtu në debat. Njëj qështu ishte edhe kur garoj për zgjedhje herën e parë. E mbajti premtimin edhe tash po e mban. Edhe qa ka bu krypometri, ja ka dediku vetëm një krypore që do të thot qaq kryp sa duhet, qaq kryp sa me e vlerësu këtë deklarat si të vërtet. Pra, balansi kryetarëve në janar e dhjetor, 7 rrena e 1 e vërtet.
si prallë e Borbardës me 7 shkurta biqa, po më tingëllon. Mirë, kryetarët e komunave po i masin, po nuk është ferme i mat vetëm kryetar. Duhet me shtri matsin ton të së vërtetës, krypometrin, në krejt politikanët e zyrtarët publik. Nëse e kemi seriozisht këtë punë. Nëse ja bojmë një bilanc viti 2017, na del që ekipi i krypometrit o qkoq të matë. Kjo matje cilësore e bazuar në vërtetimin e fakteve, ka bërë që krypometri me marë edhe njohje edhe licencë ndërkombëtare. Një ekip i rjetit ndërkombëtar për vërtetimin e fakteve IFCN e ka vlerësu që 61 krypometrat e vitit 2017 ishin të bazuar në fakte dhe nuk ishin shkarje profesionale. Kjo edhe ka bërë që prej dhjetorit të vitit kalum, krypometri do të ketë licencë ndërkombëtare e cila do të auditohet çdo vjet, si i vetmi produkt në Kosovë i licencuar për vërtetimin e fakteve. Lajmi mirë për Kosovën edhe gazetarinë profesionale e etike. Ju kujtohet që në qershor, kur e pata përfundu intervistën me Ramush Haradinajn edhe vargun e debateve për një me për zgjedhjet e përgjithshme, ju pata thonë që kemi me i mat deklaratat e atyre që kërkonin votën. Kemi me parashtru pyetje, do të insistojmë përgjigje konkrete, në data, në shifra e më vonë. Të gjitha këto që ka po thuhen në këtë debat, kemi nërmen me i fut në atë që ne e quajmë krypometër, që është ajo maqina që e matë sa na kanë kryp politikanat, apo sa na kanë shëqerose, si dihet, nështë ta i majnë premtimet kësa i radhe ata që i fitojnë zgjedhjet lokale. Zotni Kastrati, sa buxhet për teatr, për sport? Jo, veç, unë jam këndër që saj forme jeta qysh veç për mundosh me nga thoni shifer edhe me ardhë mas një viti. Po, se pindroni fjallë ma vonë, që shtu duhet mi ju nëzonë për fjallë? Jo, s'pindrojnë a vjetë. Kur flasim për detaje, sinqerisht po e them, ko me qenë jashtëzakonisht të kujdesshme, se ju jeni gazetari investigative di që do të mbani për fjale dhe e pres, të më thonë këtë kërkim të llogarisë edhe nga ju. Keni një për krypometër, apo? Po, kemi një për krypometër. Si sot më kujtohet kur Ramush Haradinaj pat folë për qeverin, duke premtu që qeveria e tij ka me qenë ma e vogël se Isa Mustafës. Po e lëshojmë, edhe një herë këtë deklarat veç me ju kujtu çka ka thonë Ramushi para një viti. Sa ministra e sa zëvës ministra ka me i pas qeveria juaj? Ne nuk ndrojmë këtë organigram tani, se janë zgjedhjet parakoshme, është çdo gjë shumë shpejt. Do me thonë 2 zëvës ministra kemi caktu që tash kur të në qeverisja? Jo, zëvës ministra, vetëm një beshaj për çdo qeveri. Që tash janë 2? Jo, nuk ka nevoj. Nuk ka nevoj, mundohë ku janë komunitetet ose ndonjë. E di që s'ka nevoj, po duhet me rahatu nismën, PDK, nëse ju e fitoni zgjedhjet. Na i koalicion tjetër, na i parti tjetër. Vetëm për komunitetet mund të ndohë zëvës ministri 2 që është praktik prej fillimit, edhe kur kom formu qeverin në 2004-2005, për shembull kemi marrë të komuniteteve ndonjë, por jo kështu të shumë. Mu po më intereson veç zëvës ministra. Sa zëvës ministra ka me pas një ministri? Një duhet, po, një. Unë po e maj fjallën. Me të vërtet e kemi bo atë që kemi thënë. E kemi fut zotni Haradinaj në krypometër edhe rezultati ka dalë ren e krypt. Ndoshta, dikujt mundet me ju dogë që po e randojmë duke i thonë ren e krypt. Por të e pas parasysh që Ramushi amon vetës kogja burr, e që nuk i bjen moh kanunit, edhe në mes të asaj që guha ashtë s'ka dhe burri një herë fol, se cili prej nesh i bardh pasojat e fjalëve dhe veprimeve të veta. Në këtë rast Ramushi jo që se ka majt premtimin e dhënë, por në qeverinë e tij i ka temrum gati 50% ma shumë ministra se Isa Mustafa. Kur jemi të krypometrat, krypometri nuk mbeti pa e nxonë edhe kryeministrin që na qeverisi në gjysmën e parë të vitit 2017. Isa Mustafa disa herë u nxu në ren, publikisht, pa pik problemi, pa trovë mare. Prej 61 krypometrave që i kemi bërë në vitin 2017, në 14 janë protagonist kryeministrat e Kosovës. Pra, njëherë Isa Mustafa, e pastaj Ramush Haradinaj, në mesin e top renave të ish kryeministrit Mustafa nuk mund mos me mbet rena e tij kur publikisht, pa pik problemi e pa asnjë trovë mare, deklaroi se qeveria e tij nuk kishte
asnjë aferë të korrupsionit. Më saktësisht, me 25 janar 2017, në profilin e tij në Facebook, Isa Mustafa shkroi: "Përmirësimi i renditjes së Kosovës raportin e Transparency International është rezultat i hapave konkret që i kemi ndërmarrë duke filluar që nga suspendimi i çdo zyrtari ndaj të cilit është ngritur aktakuzë." Por kur në mars 2017, Prokuroria Speciale e Kosovës ngriti aktakuzë për keqpërdorim të pozitës apo autoriteti zyrtar ndaj Dalibor Jeftiqit, që ishte ministër për komunitete dhe kthim në qeverinë Mustafa, ai nuk u suspendu. Njëjt nuk u suspendu as Murat Meha, zyrtari lartë qeveritar, kur ju ngrit aktakuza për keqpërdorim të detyrës zyrtare në kohën kur ai kishte qenë kryeshefi i përgjithshëm i Agjencionit Kadastral të Kosovës. Ish-kryeministri nuk i mbajti fjalët as për rritjen ekonomike prej 4% të cilën Krypometri e kontestoi, e po ashtu as për nivelin e papunësisë prej 26% të cilin po ashtu doli se nuk e kishte dhënë të saktë. Kadri Veseli, si kryetari i Parlamentit të Republikës së atyre që nuk rrejnë, deklaroi që kuvendi nuk do të ishte vendi ku do të rrëzohej qeveria Mustafa. Deklaroi, por sharoi: "Në asnjë moment kuvendi i Republikës së Kosovës nuk do të jetë vendi në të cilën do të rrëzohet qeveria e Republikës së Kosovës." Vetëm pas 14 muajsh, Kadri Veseli i hëngër fjalët e veta, germ për germ, edhe bashkë me opozitën e organizuan kuvendin për me rrëzu LDK-n. Edhe pse nuk e besonte, e vazhdimisht insistonte se mandati do t'i shkojë deri në fund, sot Isa Mustafën e rrëzoi partneri i tij i koalicionit. Pas më shumë se 4 orësh debat, PDK-ja i dha mbështetje iniciativës së partive opozitare për rrëzimin e qeverisë, të cilën e bashkëdhëhoqi për më shumë se 2 vjet. Me 78 vota për, 34 kundër dhe 3 abstenime, kuvendi votoi mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë së Isa Mustafës të iniciuar nga Nisma, AAK dhe Vetvendosje. Mocioni u mbështet nga deputetët e PDK-s, ndërsa LDK votoi kundër. PDK dhe LDK kanë qeverisur në këtë koalicion që nga fillimi i vitit 2015. Ky qëndrim i ndrum i Kadri Veselit na futi krejt Kosovën në lojën e zgjedhjeve qendrore. E koha e zgjedhjeve, me krejt ato premtime për Krypometrin, është si me i ra shinkull moq. Mu personalisht, për pas që mu dhimshim paret e Kosovës me i qunë zgjedhje, sepse kemi pas gjëra më të mençme që kanë lyp investime në Kosovë, më ka bet kujtim që koalicionit PAN të ankohen ju përzishin mikrofonat. Faleminderit Jeta. E kërkojmë votën për të shërbyer. Jo, më fal Besnik, çaj është mikrofoni PDK-s? T'lutem, merre tokës. Çaj është mikrofoni PDK-s? PDK-s? Po. Qashtu e kanë lyp ata. Zëni Shatri, jeni të përdor, veç të kallëzoj mikrofoni PDK-s. A mund është këtë tjetrin? Veze këtë tjetrin. PDK-n e përshëndesi me një xoxo, sepse e di që janë të nakëshyr, edhe të vujt, që s'janë sonte me ne, por i nati barkati. Më falë, zëti Gërballa, ajo është mikrofoni PDK-s. A mund është me marra tjetrin, që ty? E di, veç atë tjetrin se po thojnë, mas ne ankon, e kanë lyp ata. Ne si NIS konsiderojmë që reforma në drejtësi është shtylla kryesore e shtetit të Kosovës. Më falë, zëtni Zeka, nuk ka audio për shkak se ajo është mikrofoni i PDK-s. Më isha tjetrin. Veç qaj është mikrofoni i PDK-s, zëtni Abrashi. A mund është me marrë mikrofonin e AAK-s? Faleminderit. Jo, zëtni Roqa, qaj është mikrofoni i PDK-s? Tjetri. është i nismës. Po, mas e jeni nisma, ajo është i nismës. Në rregull, shumë mirë. PDK-ja përsëri mungon. Shkues të nderuar, na u mëtëm të i thirë. Ata s'po vinë. Kanë mujtë së paku me dërgu Dajën edhe Nipin, a? Bashkë për këtë debat janë. Daja u dhejë spitalin, e Nipi shtin njerëzit në punë, edhe atë pak konkuru. Për dajallarët dhe Nipat, për dajallarët edhe Nipat e PDK-s nga ne në salë, Xoxo dhe #sërrir me neve. Shikues të nderuar, sonte është nata e 8 që shtabi zgjedhor i PDK-s nuk na ka denjësu me pranitë të kandidatëve të tyre. Vetë Kadri Veseli na ka konfirmu që i ka thonë Blerondit me ardhë, por edhe Nipat
edhe e lartë, edhe prontë kandidatët, por edhe kandidatët më të mirë që i kanë ata, është dashur të shtrojnë planet edhe ofertat e tyre politike në debat publik, të përgjigjen pyetjeve të publikut e jo ta shpërfillin nevojën për informim të drejtë përmes monologjeve politike. Për Bleran Slavilecin, Xoxo, e për shtabin zgjedhor PDK-s, hashtag Thiri Krejshoqit edhe hashtag Thireni Pedoj, se ende i kemi edhe 2 debate. Besnik Tahiri, boll është djali mirë. Fjala e vjetër thot, besnik bënu, por bes mës nxen. Keq që këta takës, po sa hypën qeveri, e pren besnikun. Për punë të zhvillimit ekonomik edhe të punën telefon. Mas poli kjo puna telefonave është hajgore, është e të mërshme me blit 850 euro telefon. Kurse kiti toni personal, që është e blit 850 euro telefon, kjo është punë e të mërshme. Këtu ka punë për prokurin. Shumë deklarata kanë me umbajt mend edhe prej bloku tjetër, prej koalicionit LAA. Jashtë rezultati kur Krypometri e ka analizu Begjet Pacoli, një këgjabur tjetër që ishtë dosht me i majt fjallët e veta. E dim që politika është politik, por ftyro kjo bre, mrena 2 mujve, Pacoli i ka përbi fjallët e veta të cilat i ka thonë publikisht. Të parën e kishte përbi kur ka bo koalicion me LDK-n, e të dytën kur ka bo koalicion me PDK-n. Po i bjen që ma me rëndësi është një karike në qeveri, se sa ftyra. Për këtë arsye, në vend të ftyrës, dignitetit e kredibilitetit, Krypometri përfundon me një grumbull rrenash të Pacolit. O shumë interesant, që shumica në fillim thojnë që nuk shkojnë me këtë apo atë parti, nuk shkojnë me Isën, me Kadrion, me Hashimin. Por në fund, bile dhe do ish kolegë të mi, po vendosin me hongër karamela. S'po di pse janë ato karamela aq të ëmbla, por ajo që po e di është që fort shpesh po ju mesin fyt. Me siguri ju kujtohet që edhe vetë Ramush Haradinaj ka pas deklaru që nuk bën koalicion me PDK-n. Karamela. Ndryshimin koalicione qëndrime politike pati edhe në taborin e LDK-s. Teuta Rugova i ndroi qëndrimet e saj se nuk ka me ngri dorën kundër qëndrimeve të LDK-s gjatë votimeve në kuvend. Teuta i ndroi fjallët dhe votoi për Panin. Tash nuk po muj me e ditë qysh po vazhdon me votu deputetja Teuta Rugova se nuk e kemi po motin kuvend. Po, një me, a i din dikush pëse s'po vjen Teuta në parlament? Por tu e di që jeni lodh me rena e me ndryshime të deklaratave, po du me ju tregu shikues ndëruar që në radhët tona, me gjitha të, ka dritë edhe ka njerës fjallës. Pra po du me nda me ju që gjatë viti 2017, Krypometri i ka identifiku 2 burat fjallës që ju ka nejtë mrapa fjallëve të tyre. Për dallim prej Teuta Rugovës, deputeti Korab Sejdiu që mori mandatin në petkun e AKR-s është vlerësu si burr që ka mbajt premtimin e tij për mos me votu PDK-n në qeverisje. Ajo kujtohet që Sejdiu kishte dalë publikisht e kishte thënë që si pjesë e partisë së Pacolit nuk do ta votonte qeverisjen e PDK-s. Sejdiu i mbajti fjalët, edhe në kuvend nuk votoi për qeverinë Haradinaj. Deklarata e tij ishte vlerësu si e vërtet, pra jo si kryp, por një farë sheqeri, duke kriju edhe një model të politikanit që e mban fjalën. E për fjalë të mbajtur do të mbahet men edhe Ramiz Ladrovsi, kur në këtë studio ma pat premtu që 40% të drejtoreshave do t'i ketë gra. Ja që Ramizi e mbajti premtimin, madje edhe përgjithësinë teme e te i kaloi atë premtim, duke u shëndru në modelin e barazis ligjore në qeverisje ku sakt 50% të drejtoreshave i ka gra. Në zgjedhjet e 2016 s'kum thonë që do t'i kem 3-4 gra drejtoresha, unë e kum realizu një premtim 5 vjeqar që i kësha thonë dhe i kum zgjedh 5 drejtoresha. Sejdiu Ladrovsi duhet me mbajt men që e mbajtën fjallën, shembull ky që ish dasht me qenë standard minimal i politikanëve edhe atyre vendor, por edhe atyre të Brukselit. Po them edhe atyre të Brukselit sepse Krypometri nuk është ndalë vetëm Kosovë.
I kemi marrë edhe deklarata që i ka dhënë në media përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, më sakt deklaratën e Federica Mogherinit, që e pa dhënë se me 5 gusht të vitit 2016, e pa dhënë këtë deklaratë, na kishte premtuar se ura mbi lumin Ibër ka me qenë e kalueshme me 20 janar 2017. Një vjet mas, ende nuk është kry. Na nuk e kemi harru zotimin e BE, sepse për neve ka rëndësi të madhe lëvizja e lirë e njerëzve. Ura nuk ka qenë e kalueshme në datën kur është premtu, prandaj edhe kjo deklarate Mogherinit është vlerësu si ren e krypt. Pasi jemi të ura e Ibrit, as këta tonët nuk e kanë lënë pa na kryp. 3 krerët e shtetit Kosovës, Hashim Thaçi, Isa Mustafa e Kadri Veseli, nuk janë tregu të zot të rinë mbrapa ultimatumeve të vendosura për rrëzimin e murit që mpiu të ura e Mitrovicës brenda natës. Të gjithë dhanë premtime e zotime se muri do të rënohet, por nuk u rënua, vetëm u shkurtu pak. Edhe atë, vetëm ku një shkurtim të tillë e aprovuan kolegët politikan nga lista srpska. Protagonisti krypometrit ka qenë edhe shkëlqësia e tij, presidenti i Kosovës, Dr. Hashim Thaçi. Madje ka qenë protagonist për disa projekte premtime madhore, siç janë Brezovica, Ushtria e tjera. Është interesant që liderët e institucioneve tona nguten për ta marrë bajrakun për realizimin e projekteve të mëdha, por kur ato projekte dështojnë, ata nuk duken kërkah. Madje as edhe një status të vogël në Facebook. I tillë ka qenë rasti për Brezovicën, Thaçi kishte thënë se në këtë rezort do të investohen 400 milion euro edhe do të krijohen 4.000 vende të reja të punës. Por kur projekti dështoi, shkëlqësia e tij, Dr. Hashim Thaçi, nuk u duk në horizont. Fjalë të mëdha për këtë projekt kishin dhënë edhe ish-ministria e Tregtisë dhe Industrisë, Hikmete Bajrami, e besa edhe kryeministri Isa Mustafa. Qendra e Brezovicës nuk është bo, nuk janë investu 400 milion euro dhe as nuk janë kriju 4.000 vende të reja të punës. Ne i kemi analizu shkaqe që quan në dështimin e Brezovicës dhe kemi raportu se si investitori ishte kërcënuar nga qeveria e Beogradit dhe se si nuk ishte mbrojtur nga qeveria e Kosovës. Mjetet e investuara në këtë projekt, konferencat me investitorë në për vendet të ndryshme, shkun huq. Me rëndësi ka qenë me dalë lojme edhe me i marrë do lojka në Facebook. Se edhe nëse e krypin popullin, kërkush se marrë men. Në fund, investime simbolike në Brezovici ka bo vetëm Serbia. Pasi e përmendëm punësimin, duhet me pranu që ajo ka qenë tema ma e preferuar për mes të cilët politikanët tonë na kanë kryp vitin e kalum. Në vendin e 3 gjendet Agim Bahtiri, i pat premtu 15.000 vende të reja të punës vetëm Mitrovicë. Në vendin e 2, Isa Mustafa me 120.000 vende të premtuara, ndërsa në vendin e parë, shkëlqësia e tij Dr. Hashim Thaçi jo më pak se 200.000 vende të reja të punës. Bahtiri e hapi fabrikën e këpurdhave, por nuk i krijoi 15.000 vende të reja të punës, siç kishte premtuar. Si akademik i shkencave ekonomike që është, Isa Mustafa tentoi të dredhoj të dhënat e Agjensisë së Statistikave. A i ka mujt me i dredh e me përdredh sa doj, por kosi metët kos. Dhënat statistikore tregojnë që ne diku prej papunësisë prej 34%, kemi rënë papunësi për 26%, unë jam shumë i bindur që as 26% nuk ka. Ndërsa premtimi prej 200.000 vende të reja të punës në të vërtet nuk është edhe ndonjë risi nga ana e shkëlqësisë së tij, Dr. Hashim Thaçit. Unë hiç nuk e di çka ka me ndodhë nëse najherë, Dr. Thaçi nuk ka me na rajt. Thjesht nuk po moj me paramenu. Të kthehemi pak te qeverisja lokale. Për shkak të krypometrit, shumë kandidat për kryetar të komunave u kujdesën që mos me na dhanë premtime të mëdha në debatet tona zgjedhore. Zotni Rukova, veç unë po du me qenë ferm me juve me ditë që na këto i shtim krypometër. Keni ndigju për krypometrin? E masim, a keni po? Normal, po. Mirë. Kemi me i parashtru këto pyetje. Do të insistojmë përgjigje, konkrete e më vonë, mos harroni, gjitha këto kemi me i fut në atë që ne e quajmë krypometër, i cili matë se
sa kanë me na kryp, apo s'kanë me na kryp duke i mbajt premtimet kandidatët cilët do t'i fitojnë zgjedhjet lokale. Sot jemi në Kamenic, edhe po më kujtohet, para 4 vitesh Kamenic, e pa ta marrë premtimin që kryetari komunës do e shes makinën luksoze të komunës për me i shfrytzu paret për investime në të mirën e komunitetit Kamenicës. Si që ndodhe dhe zakonisht, më shumë prej premtimeve të fushatës zgjedhore, krypometri jon e ka klasifiku si ren jo me kryp, po me kos, këtë deklarat, pasi që ajo makinë luksoze komunës, edhe pse është nxjerrë 2 herë në ankand, nuk është shit edhe paret nuk janë përdorë për t'i rrit investimet kapitale. Pse o kjo me rëndësi? Po flasë për këte, sepse hulumtimi jonë kallëzën që komuna ka blerë me 2014 vetur tjetër, Shkod Octavia, me vlerë për 20.000 euro, 19.500. E gjipin që s'ka mujt me shi 2 herë në ankand, ju ka dhonë për përdorim zyrtarëve të komunës, ku ata kam pas nevoj me përdorë. Nëse logarisin këtë me që gjipi nuk është shit, atër komuna i ka shpenzu këtë 20.000 euro për veturën e re Shkoda. Pra, s'ka marrë asnjë pare për shitjes së gjipit, në anën tjetër e ka ble një vetur tjetër 20.000 euro. Arsyeja pse u fokusum këtë është që kjo komunë e Kamenicës është komuna me masë paku investime në rang vendi. Asnjë komunë tjetër s'kemi pa që investohet kaq pak për banor, për kry banori. E shembull që po du me nda me ju është Kursh Cokol Bashota, u kujdes mos me hy në krypometër për të keq. A i vendosi me rregullu lumin në komunën e Klinës. Po shpresojmë që kjo e Klinës ka me ndodhë edhe në fushë Kosovë, kur e kemi nxanë Burim Berishën duke na kryp për ujin e pishëm. Mu më vjen keq që disa kandidatë që i kanë fitu zgjedhjet lokale nuk i pata në studio me ja u marrë premtimet e me i shti në krypometër. Për shembull, Shpend Ahmeti, edhe pse ja pata bogati edhe kakullën, edhe ujin, edhe krejt, por nuk erdhë në debatin e dytë për ballotazh me Arbanin. Por mos bani dert, se edhe ati ja kemi mbledh deklaratat e kemi me i shti në krypometër, qysh e kemi shti disa herë deri tash. Shpendit i kujtohet kur krypometri e ka zonë në Ren, kur kishte premtu se me 15 janar do të lëshohen autobuset në qarkullim. Krejt Kosova tu ju fol për këta autobus, por ata vonun kogja shumë derisa u bën sefte. Sot, autobuset janë qarkullim. Shpendi na pat premtu mandatin e kalum që nëse brenda 24 muajsh nuk siguron 24 orë në ditë ujë, ka me dha ndërheqje. Por nuk i ra shumë i hangër fjalët e veta, vetëm për disa muaj, sepse projekti gjerman e i Komisionit Evropian e pështoj me ftyrë. Pra, na kemi me vazhdu me i mat krejt këto, para se me i mbyll, po du me fol edhe për renën e gjypit të Shajip Surdullit. Krypometri ka konstatu që gjypi nuk ka mujt me ushit. Tek qyrim që ka po bën qëndron kastrati kryetari i ri i Kamenicës me gjypin e famshëm. Shikus të nderuar, e bom këtë përmbledhje të renave të vitit kalum për ju, sepse në javën që kemi me festu pavarësinë dhe Kosovën 7-10 vjetë, mirë është me e këqyr pak të kalumën, çka kemi thonë, çka kemi bo, çka kemi rejt, me shpresë që në 17 vjetë që në ardhshëm, rajma pak. Po thojmë që krejt këto që i thamë, deri tash, këto që i listum, janë të vërteta, jo vetëm na, por po themi që janë të vërteta, sepse krypometri është auditu edhe certifiku prej rrjetit ndërkombëtar për vërtetimin e fakteve IFCN. Pra, nëse na bojmë hile, çdo një vjet prap na auditojnë, edhe na e marrin këtë begj, për momentin, për një vjet, jemi sa glam që e kemi metodologjinë shumë të fortë për me i matë renat. Sigurisht, sonte kemi i dëshpru fëmijët që nuk e kemi shti edhe babadimri në krypometër, me dhonë një herë përgjithmonë përgjigjen se nëse ai ekziston ai jo, por ja që na nuk mosim ëndra, por deklarata. Për me i matë krejt këto deklaratat politikanëve, presim që keni me na ndihmu edhe ju shikus të nderuar gjatë tër vitit 2018, derisa jemi të certifikum me i matë renat e krejt politikanëve. Kaq për sonte, vazhdoni me na shkruan kallxo.com, deri tajtën e ardhshme, natën e mirë.